Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, gjërat mund të duken sikur po lëvizin më shpejt nga sa do të dëshironit, gjë që mund të shkaktojë një farë nervozizmi tek ju. Nëse jeni të zhgënjur nga një marrëdhënie, mos harroni se ju mund të arrini një kompromis pa ndërlikuar gjërat. Demi, do të jetë një ditë produktive dhe aktive, edhe nëse energjia juaj është pak e ngadalshme këtë mëngjes. Mos u shqetësoni nëse nuk mund të dilni nga shtrati ose nëse ideja e të veshurit duket si një mal i pakapërcyeshëm, sapo të dilni jashtë do ta shijoni në maksimum. Binjakët, a mendoni se dikush nuk është plotësisht i sinqert me ju tani? Instiktet tuaja janë të drejta. Bëjani të qartë këtë miku, shoku ose thjesht një të njohuri se kërkoni korrektes në marrëdhënien tuaj. Gaforja, lajmet e mira në mëngjes do t'ju stimulojnë mendjen duke ju lejuar të dilni me plane shumë të ndryshme për atë që doni të bëni me ditën tuaj. Jo çdo gjë do të realizohet, por pa nga pak do t'i arrini qëllimit, veçanërisht në aspektin sentimental. Luani, nëse ndjeni tensionin tuaj të gjakut në rritje, ju duhet të bëni më shumë se thjesht të merrni frymë thellë. Ka ardhur momenti t'i trajtoni problemet me një mënyrë tjetër. Sot është një kohë perfekte për strategji. Virgjëresha, për një pasqyrë të veçantë për problemet tuaja, më të fundit drejtohuni te një prej miqve tuaj. Duhet të konsultoheni me dikë që është në të njëjtën situatë si ju. Përvoja e tij do të jetë e pashmueshme. Mendimet e tij do të sjellin një perspektivë tjetër. Peshorja, a ndiheni sikur po jepni më shumë se sa merrni në një miqësi? Nëse është kështu, është koha që të keni një bisedë të drejtë për drejtë me të. Ndoshta përgjigjet që do të merrni nuk do të sqarojnë asgjë për ju, por kjo nuk është e rëndësishme. Rëndësi ka që të komunikoni mbi tema që ju shqetësojnë. Akrepi, nëse rutina juaj po fillon të jetë e mërzitshme, rezistojeni dëshirës për të krijuar një problem vetëm për hir të pasurit diçka për të cilën nuk mund të flisni. Ju duhet të shmangni konfliktin tani më shumë se kur. Gjërat mund të jenë më pak sa emocionuese, por ato janë të qëndrueshme dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Shigjetari, nëse jeni duke punuar për të forcuar ose mbështetur një romans ditën e sotme, atëherë çojeni deri në fund synimin tuaj. Sa shqetësime të shëmtuar ose disa gënjeshtra mund t'ju aprishin pak ditën, por e vërteta do të dalë në dritë. Bricjapi, dëshironi të provoni një sport apo një hobi të ri, por keni frikë se do të dështoni në të? Mos u shqetësoni, të gjithë e dinë se duhet kohë për të zhvilluar aftësitë e reja. Duke u shqetësuar shumë për atë që mund të ndodhë, do të pengoheni që të provoni gjëra të reja. Ujori, mos u habitni nëse sot takoni një person interesant. Ai mund të stimuloj mendjen tuaj dhe të angazhoj zemrën tuaj në një nivel më të lartë dhe më të ri. Në aspektin financiar tregoni pak më shumë kujdes me parat. Peshqit, njerëzit do t'i përgjigjen shumë më mirë shembujve konkret se sa koncepteve të dy kuptimta. Kështu që nëse përpiqesh të nxjesh në pah një ide, do të duhet ta bësh me fakte. Qëndroni të qetë dhe të mbledhur nëse dëshironi të bëni përshtypje.